No përballëm, ishte emergjencë. Ka njerëz që deri diku menduan mbijetesën, pra, se do ta mbyllin muajin, mendojnë akoma. Sipas vetë shifrave zyrtare që ju keni, papunësia e krijuar këto 6 muaj mbetet ende në shifra të larta, 33.000, mos gaboj apo jo. Megjithëse opozita thotë që të papunët e krijuar për shkak të krizës 6 muajve të fundit janë mbi 50.000, pasi ka dhe të pa deklaruar. Pse qeveria e një partie të qendrës majt u tregua kaq konservatore në fondet e emergjencës, pra 101 milion euro, nërkohë që vendet tjera, fshinjë me cilat kryeministri na krahasoi dje, Maqedoninë, Kosovën, Malin e Zi, kanë shpenzuar shumë më tepër në paketa ndihme për individët. Pse u treguat kaq konservatorë në këtë fond? Se nuk besoj që ka patur mungesë parash. Pasi edhe nëse ka patur, ju mundi merrni të borxh, pasi ju a ka thënë FMNO-ja dhe Banka Botërore që në raste të tilla mbyllet një rrysy dhe merren para borxhe, ndryshe nuk ka rrugë tjetër. Ndërkohë që edhe paratë që keni marrë borxh, që keni marrë me interesa të ulta dhe me interesa të mira, pse u treguat kaq konservator? Pse nuk kaq dorë shtrënguar ndaj individëve? Së pari, nuk do të thosha jemi treguar konservator. Ne kemi pasur një strukturë për të mbështetur. Dhe do të kthehem tek krahasimet që bëhet midis dy qasjeve. Përmendët termin biznes versus familje. Tani, dua t'ju bëj një pyetje. Sepse dy paketat që edhe PD-ja flet, ju keni paketën 300 milion, ata kanë paketën 313 milion. Nuk kanë ndryshim të madh. Jo, po flasim për terminologjinë. Mënyra filozofia se si ishini gjërat, okay, ata e shohin mënyrë politike, më pragmatiste, janë opozit, kanë vetëm fjalën, ju keni përgjegjësi të tjera, jeni më realist, nuk gënjeni dot sa shumë gënjeni po të ishin në opozit. Kupton se jeni e dini shumë mirë çfarë do thot paraja sot. Por realisht njerëzit prisnin shumë më tepër ndim konkrete ekonomike. Shtetet e Bashkuara, administrata Trump shpërndau çekun 1000 dollar. Lulzim Basha thot gjithashtu që ju duhet jepni 1000 dollar cash, çekun cash për çdo biznes të vogël. Për 92.800 biznese të vogla që janë në Shqipëri. Mbarova. Tani, përdorë termin biznes me familje si një qasje e ndryshme midis dy le të themi formimeve politike të cilat në fakt po të shkojmë të krahasojmë pjesën e paketave dhe të leadershipit i cili në fakt nuk ndihmoi vetëm biznesin, po ndihmoi në radhë të parë biznesin e vogël. Dhe duhet ta theksojmë çfarë është biznesi i vogël. Në strukturën e bizneseve në Shqipëri, 77% e bizneseve sot janë biznese me një qarkullim deri në 8 milion lek. Po t'i bashkosh dhe një pjesë prej 14% bizneseve, të cilët janë me qarkullim deri në 14 milion lek, dhe të dyja këto së bashku bëjnë 91% bizneseve që duke filluar nga janari viti tjetër do të kenë zero tatim fitimin, këto bizneset vogla, në pjesën më të madhe të tyra, ato që ishin të mbyllura, morën paketën e parë. Dhe jo vetëm për një familjar që kishe një pagë, por morën dhe për një bashk familjar i cili kishe pagën zero po të deklaruar. Dhe në qofse i këthemi kalkulimit për familje, duke të gjuar në fakt edhe paketën e Zotit Basha, disa pikat paketës e ti të anonquar sot, mund të them që në qofse marrë vetëm paketën e parë, të shpërndarë për 35.000 biznese, dhe po të bëjmë një pjestim, atëre për çdo biznes, se biznesi vogël isha e që e mori këtë paket, në paketën e parë, ishte 1.025 dolar. Dhe në është më shumë se sa 1.000 dolar që i ofruar nga Zoti Basha. Çështja në krahasueshmëri është për të marrë dy produkte që janë të krahasueshme njëra tjetrën. Ne nuk po flasim për të gjithë biznesin, ne po flasim për biznesin e vogël. Dhe kemi thënë që në kryet herës që ne paketat i adresuam për emergjencë të biznesit vogël. Pse, Sokol? Sepse biznesi i vogël është më vulnerabël. Si e hapën bisedën sot? E lidhëm me mundësinë për të shkuar në një varfëri më të madhe. Dhe kush është potenciali për të shkuar në varfërim më të madhe? Kush e ka potencialin për të shkuar në varfërim më të madhe? Biznesi i vogël. Dhe pse raporti i Bankës Botërore na vlerëson pikërisht për këtë 40% që në shtuar, ose për 40% që nuk realizua si ullje e të ardhurave në familjet dhe rështimin e rezikut të varfëris, sepse adresuan pikërisht më vulnerabël. Me bizneset, ndërko, me të gjithë
paketën e parë, nëse ju i referoheni, kemi ndihmën ekonomike të dyfishuar, që nuk është më pak e rëndësishme, dhe kemi për bizneset në përgjithësi, garancinë e parë së vranë për pagat, sigurisht edhe garancinë e dytë. Garancitë nuk janë një element për të mos u nëmbërsuar. Janë gati 100 milion dollar sot të disbursuara, por janë 260 milion dollar të ofruara. Dhe unë këto nuk i kam nxjerrë nga buxheti i shtetit, kjo është e vërtet, nuk kam rritur borxhin, po kam rritur mundësinë që çdo biznes që nuk është ai i vogël dhe i mbylluri, për arsye të masave të qeverisë, të ketë mundësinë që nëpërmjet shtyrjes të fitimit, shtyrjeve të gjithë procedurave dhe deklarimeve tatimore për këtë vit, shtyrjeve dhe të kosteve të kredisë, të krijohet likuiditet të mundshëm këtë vit për të rikapitalizuar, për të mbajtur njerëzit në punë dhe mbi të gjitha për vitin tjetër e në vijim, për të pasur një tatim fitimi zero që të qëndroj në treg për te situatës së këtij viti. Por është biznesi i vogël. Ne nuk flasim për të gjithë biznesin. Pra, i fokusuar te familja në fund të vitit. Fondet garante që u përmendën, ju thatë vetë, ju kishit vënë dispozicion 260 u përdorën 140. Shumë biznese janë ankuar edhe për procedurat e këtyre fondeve dhe siç ju vetë me shifra po thoni, pavarësisht që u vënë dispozicion 260, vetëm 140 milion për tyre u morën nga biznesi. Përse? Garancia e parë ishte një garanci që u ofrua për pagat dhe për gjithë bizneset të cilat kishte nevojë të jepnin likuiditet vetëm për punëtorët e tyre. Dhe nga 110 milion, faktikisht janë përdorur 67. Pra, efektiviteti i kësaj mase është në një masë më të madhe se garancia e dy sovrane. Sepse kjo garanci ishte për përdorim të menjëhershëm, edhe pse interesi ishte zero. Garancia e dytë është për ndihmuar ato biznese të cilat mendojnë që do rrinë në treg për te 6 muajshit, 9 muajshit apo këtij viti, dhe për këtë arsye, ajo do thithet më ngadalë. Neve nuk kemi pritshmëri që garancia e dy sovrane do thithet e gjitha këtë vit. Nuk ka sot plan e biznesit mirëfillta që banka t'i financoj, pasi biznesi e di se si do t'a projektoj cash flow-n e ti, apo atë modalitet në biznesit në 2, 3, apo 5 vitet e arshme. Prandaj dhe biznesi mërkon e vetë, derisa t'jeti sigur për të kërkuar një hua. Dhe banka nga nga tjetër mërkon e vetë për të analizuar. Pra ka një kohë më të gjartë për të thithur garancinë. Nuk mund të ndërhyjnë tek këtu shteti, zonë ministre, nuk mund ndërhyjnë ju. Në pra, formën e ja t'ua them unë. E para bizneset ankohen, dhe kjo është ankesë që në fakt është më e vjetër se sa kriza e shkaktuar për shkak të karantinës dhe pandemisë, se bankat janë shumë konservatore në dhënien e kredive. Kjo është e para. E dyta, bizneset, por dhe Partia Demokratike, në kërkesat e saj bëra publike dje, thotë që qeveria prapë duhet ndërhyj, prapë duhet ndërhyj tek bankat në mënyrë që të krijojë atyre në mos kredime interesat zero, kredime interesat ulta. Në kohë të thoni, bizneset të marrë, sigurisht marrën në kohën e tyre, sepse ata nuk janë të sigurt për të ardhmen. Dhe kjo është garancia që ata kërkojnë nga shteti. Besoj ju e dini më mirë se unë se jeni shumë e lidhur me këto, botë çfarë ndodhi në vitin 2007-2008 Shtetet e Bashkuara. Pra ndërhyri atëherë administrata Obama, administrata Bush, dhe pastaj Obama dhe shpëtuan industrinë e automobilave, si sepse dhe pastaj edhe të bankave. Pse? Sepse kjo ishte ndryra vetme se si këto, se shumë e thjeshtë thua, okay, ti falimento, s'ka problem. Po njerëzit që dalin pa punë, po paratë e njerëzve që digjen, si edhe u dogjë një pjesë e madhe e tyre. Pra, një farë mënyre, bizneset e vogla ishte emergjenca, okej. Okay. Ajo që është e ajë pjestimit që bëra unë, pjestimit që bënë ju e shumëzimit që bënë opozita, pasaj është relative. Por tani ka ardhur kjo faza e dy që është më rëndësishme. Pra, çfarë do bëjmë për të ardhmen? E ardhmja është prapë pasigurt sot, përballë frikës një vale dytë pandemie dhe masave të reja shtrënguese. Qeveria thotë nuk do të jenë totale, po do ketë masa shtrënguese nëse gjendja përgjithësohet. Në atë që ju thatë ka disa elementë që unë doja të qëndroja, por dy do të fokusohesha në dy. Së pari në çështjen e sistemit financiar në Shqipëri. Ne kemi të trashëguar një sistem financiar solid, që ka likuiditet, që ka ulur në mënyrë të qëndrueshme ritmin e kredive të këqija, dhe kjo është një arritje e pamohueshme dhe që vlerësohet edhe kur marrim likuiditet apo hua nga institucionet të tjera apo vendet të tjera. Dhe të prishësh këtë balans në një situatë emergjence nuk është e zgjuar, edhe sikur të shkosh dhe të
bësh krahasime me 2008-ën në vende si Amerika me krizën që ndodhin atko. Por, bankat, nëse nuk do t'ishte garancia sovrane, do t'ishin akoma më të kurura për të dhënë likuiditet, qoftë për pagat, ashtu dhe për biznesin. A do të ketë më skema për të nëzitur sistemin bankar? Po do ketë. Si do t'jenë ato? Do t'jenë skema, për mendimin tim, për faktin që ato nuk janë të aprovuara, e kam pak të vështirë për të thënë që do jetë e tillë. Por, diskutime që ne po bëjmë, do t'jenë skema të orientuara drejt sektorve të cilët në një farë mënyre, për të nëzitur automatizimin, digitalizimin e tyre, transformimin në një post-pandemic situation, do të duhet të ke nevoj për kredi. Po flasim për një shëmbull. Kemi diskutuar shpesh për fasonët. Fasonët do i ndanim në dy grupe. Dhe fasonët kanë pasur probleme edhe më herët. Dhe disa nga fasonët në 5 vjeçarën e fundit, që e kam parë që marzh i fitimit të shumë reduktuar, që tregu dhe varsia nga një furnizues është një rezik i mundshëm, kanë këthyër sy drejt prodhimit, dhe unë kam vizituar gjatë 3 muajve të fundit mjaftueshëm bizneset, të cilët janë këthyër drejt prodhimit. Dhe kanë kryuar një autonomi dhe kanë kryuar një diversivitet të kontratave të tyre. Ato biznese nuk kanë pushuar në asnjë ditë gjatë kohës pandemisë. Dhe modeli tyre biznesit i transformuar për para 5 vitesh, sot mbijetoj edhe në situatë pandemia. Ndërko, bizneset e vogla fason, bizneset e cilat kanë pasur vetëm një kontrat, ndoshta nga Italia në të më të shumëtën e tyre, e ndjen më fort. Sigurisht që duhen ndihmuar, por duhen rimodeluar dhe nuk mundet të mbështeten vetëm i garanci sovrane për mbijetes. Unë nuk mund të jap sot recetat, por sigurisht, ato nuk mund të jenë më të vegjël, nuk mund të jenë më me një kontratë, mund të grumbullohen, mund të kemi politika nxitjes se si ato të kthehen drejt prodhimit dhe të shikojmë se si e gjithë kjo industri kthehet totalisht në një kënd tjetër, si ato biznese që e kanë prodhuar. Shumë tjesht, ministre, apo dhe kemi diskutuar dhe shumë tjesht. Dhe në këtë pikë transformimin... Mos ta blenë lëkurën nga Egjipti, po ta blenë nga prodhuesit shqiptar, për shumë. Dhe transformimin... Pra të mbyllet ciklin Shqipëri. Ajo është konteksti i prodhimit në zinxhir vlerash. Dhe nëse flasim për zinxhir vlerash, ne në Shqipëri kemi një problem tjetër. Bashkëpunimi në tregjet tona lokale janë bashkëpunime të cilat jo gjithmonë kanë funksionuar. E para sepse ndoshta produktet vinë me çmime jo aq konkurruese sa çmimet e importit, por edhe në disa sektor tjerë siç është bujësia për shembull, ku ky zinxhir vlerash në shembullin që tham mund të kishte sukses, nuk i gjen dot kollaj bashkëpunimet në më shumë se sa pak shqiptar. Ato biznese që kanë filluar të punojnë me kontrata kolektive, në qofse e flasë të tjilë, ato janë sot më atraktiv për bankën, pasi kanë një mundësi shkale, prodhojnë me kosto më të ulët, rrisin cilësinë e tyre, nëse e kanë fokusin afat gjatë, dhe bankës e durë sigurisht do t'i financojnë në afat mesëm. Shteti, ku hynë në këtë ekuacion? Shteti do financoj me garanci sovrane, ndoshta dhe me norma më të reduktuara dhe subvencionuara, sektor të cilët janë prioritar dhe do kenë potencial zhvillimi. Nuk mundet që shteti të financoj të gjithë bizneset, pasi do të ketë kredit të këqija dhe duhet ta lidh me atë pjesën e parë që thash. Por ama duhet nxitje, sigurisht që duhet nxitje. Dhe të gjitha këto vijnë si rezultat edhe diskutimeve që po ndodhin me sektorin. Unë sot kisha një bisedë dhe një forum ekonomik, jemi duke diskutuar për të parë kush sektor do të ketë nevojë për politika të zhvillimit ekonomik. Ka edhe një element tjetër që do t'i kthehem, ndoshta më lejon, kur bëhet krahasimi ndaj PS-s dhe PD-s në qasje të politikave ekonomike në kohë pandemie, thatë, ne kishim në fokus prodhimin, ata kishin konsumin. Tani, që të mos ta lë pa përmendur diferencën. Peza pula vez në jo, kjo, ka një element se si nxitet konsumi, sigurisht, ë? Dhe pse dua të kthehem te ky vit? E bëri presidenti Trump. Në këtë vit i çoi çdo personi që kishte qenë i regjistruar në punë përpara fillimit të masave shtrënguese i çoi $1000 në llogarinë bankare. Dhe e tha hapur, e bëj këtë tha për të nxitur konsumin. Ju, ndërkohë,